plotësojmë njëri tjetrin, gjithmonë Armina me Vlanin na tregon sekretin e lidhjes disa vjeçare me partnerin. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Blogeria e njohur Armina Mevlani jep mundësinë fansave të saj që her pas here të bëjnë pyetjet që dëshirojnë. Padyshim që kurioziteti është shumë i madh dhe nuk ka se si të mos lidhet me partnerin e saj Shkëlzen Berisha. Sot Armina ka zbuluar se ata po bëjnë bashk plot 9 vite. Ndërsa mëtej ajo ka treguar se çfarë ka tërhequr më shumë te zeni që lidhja e tyre ka rezistuar kaq shumë. Që në momentin e parë që e kam parë jam tërhequr pa e ditur fare kush ishte. Më pas me kalimin e kohës tek ai gjeta shumë gjëra. Ndaj më të njëjtat kënd vështrime për jetën. Na pëlqejnë të njëjtat rutina, jemi romantik, ëndrimtar, nëse na lë bashk kemi gjithmonë diçka për të folur dhe koha kalon shumë shpejt. Plotësojmë njëri tjetrin gjithmonë. Tek ai kam gjetur një partner në çdo gjë, ka shkruar Armina. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.